Të nderuar shikues, ja ku takohemi sot në këtë fundjavë për të sjellë emisionin Kolazhi javor dhe temat e emisionit të cilët janë realizuar gjatë javës. Do të sjellim fillimisht përmbledhjet nga dita e hënë, nga polemika dhe konfliktet drejt unifikimit. Kështu quhet tema e së hënës tek emisioni Ekuilibër me Ilir Ademin dhe Hoxhën Sabaudin Jashari. Sipas Hoxhës, zilia është shkaktar i urrejtjeve dhe keqkuptimeve mes njerëzve. Ndërsa Hoxhën Isma në emisionin Udhëtar tregoi se si njeriu duhet të menaxhojë epshin dhe dëshirën për të vepruar shumë gjëra. Zilia e ndaluar, që është haram edhe është shkatrimtare e marrëdhënieve, pra ne thot pejgamberi, shkatron punë, si shkatron zjarri, drut e thata. Dhe këtu ka parasysh erdhe me i fjalë marrëdhënie shoqërore. Se në fund njeriu është qenie shoqërore kontribuese, që ka efekt. Bukur ka efekt në shoqëri, do apo s'do. Dhe nëse njeriu ka zili në zemër, Zoti na rujt, këtë lloj kontributi që do apo s'do do ta jap, ai e shkatron. E bën të pavlefshëm. Dhe këtu kemi të bëjmë me zilin haram. Ç'është zili haram? Që ti me i fjalë tjetëri ka diçka dhe ti kërkon me faqet mos e ket atë. Dhe shikoni, po të shikojmë te këtë transmetim, është shoqëri kush, zilia dhe urrëtia. Ke një urrëtie për atë që tjetër zotëron. Që do të thotë urrëtia është pasojë dhe fryti kujt? I zilis. Për të formën e hasedit pastaj. Formën e hasedit dhe smirës, më drejt e smirës. Po më që njeriu ka smirë natyrshëm urren. Pa urren tjetrin. Dhe do të shikosh me fjalë njerëz që urren pa shkak. Pse urren? Ç'të ka bë? Edhe kur hyj të ta interpretoj se pse urren, do të shikosh që gjitha çështjet janë jo vetëm subjektive, po janë fantazi. Edhe nuk mund gjesh një shkak real me fjalë i cili mund ta mbështesë me fjalë dhe mund ta justifikojë dhe për ligj me fjalë urrëtitjen e personit ndaj tjetrit. Çdo njeri me fjalë mund të caktuar me tjetrës mund bie prej kësaj. Përgjegjësia është më e madhe. Ashtu siç sevapi i monitorimit të zilis varet nga njeriu dhe nga pozita e tij, ashtu dhe dami me i fjalë varet sipas nivelit dhe pozitës që ka ai. Kështu që me i fjalë ne kemi të bëjmë me diçka normale këtu. Por nuk është normale mos monitorimi i duri i kësaj. Pse ndodh? Ndodh në shumë raste me fjalë për shkak të topsisë njerëzore. E dyta gjë ndodh me fjalë për shkak le të themi të mospunimit me veten. Sa më e lartë të grada e njeriu, aq më e madhe duhet të jetë lufta me veten ose më puna me veten, sepse aq më e madhe është lufta me nefsin. Se përvallet me shumë situata. Shejtani i mallkuar ishte në gradën më të lartë me fjalë të adhurimit. Pra ishte kryesuesi i melekëve. Çfarë ndodhi? Pozita shumë e lartë. E preku smundë kush? Zilia. Do të thotë me fjalë sa më i lartë jesh në pozita ndërshoqërore intelektuale, hoxhallar, intelektual, mendimtar, ku e di se çfarë, prijes, drejtues, aq më e madhe me fjalë është aq më e madh është rreziku i prekjes nga zilia. Sepse aq më e madhe është konkurenca. Që do të thonë në krahun tjetër, aq më e madhe duhet të jetë vëmendja ndaj nefsit dhe aq më e madhe duhet të jetë puna me veten sepse aq më e madhe është lufta. Njeriu që funksionon dhe monitoron sjelljen e vet mbas ta hasedit apo smirës, ai si më thën më shumë të bie pre e polemikave. Polemizon pa arsye, pastaj thjesht për të mbrojtur status quo. Sjell çfarë do lloj me fjalë shembulli, çfarë do lloj argumenti, çfarë do lloj arsyetimi, që s'janë argumente dhe s'janë arsyetime, e rëndësishme ai do ta mbrojë status quo e vet me gjitha format. Bukur. Prandaj dhe pejgamberi alayhis salam na sjell një thënie tjetër shumë të fuqishme. Ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi illa utul jadal. Ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi illa utul jadal. Çdo popull që ka humb pasi është udhëzu, arsyeja kryesore ka qenë polemike. Ç'kupton me polemik? Diskutimi dhe debati i zgjatur dhe i tezgjatur dhe i stërzgjatur në çështje me fjalë jo jetike. Allahu te barekuhu teala nuk e ka bërë epshin e njeriu aq, do të thotë të fuqishëm, sa që njeriu mos me pas mundësi me mposht. Mirë, po kur njeriu e zhvlerëson vetën e tij, kur njeriu i nënçmon dhe i përbuz kapacitetet e tij, atëherë bëhet i dobët dhe ka një fëmijë. Por jo për faktin se fëmiu është i fuqishëm, po për faktin se ai është dobësu te imose. Pra nga njëre për shembull dështimi jon ose nga njëre dorëzimi jon ka një situatë caktuar, nuk është pse ato janë të forta. Nuk është për shkak se ato janë për shembull të pamposhtra, jo për këtë arsye, po për shkak se ne jemi dorëzuar. Për shkak se ne kemi bërë gabime të caktuara dhe andaj e kemi paguar me këtë humbje. E që shumë na ndihmon në këtë aspekt fillimisht është ta njohim rolin ton.
ta njohim veten tonë, kush jemi ne realisht? Kush je ti? Kush jam unë? Dikur unë jam njeri. Në rregull, me çfarë je bën njeri? Çfarë të bën njeri ty? A të bën pamja? Çfarë na bën njerëz neve? A na bën njerëz në kuptim të privilegjit, në kuptim të nderit? A na bën syt? A na bën veshët? A na bën fytyra? A na bën këmbët? Çfarë na bën? Na bën diçka tjetër. Na bën diçka tjetër. Dhe mbi bazën e këtij privilegji, ne kemi rol në këtë dunjë. Kemi rol. Cili është roli jonë në këtë botë? Nëse këto i kuptojmë dhe japim përgjigje këto pyetje, ne veç kemi ndërmarrë një nga masat më të rëndësishme në trajtimin e problemit të epshit. Andaj, çfarë të bën ty njeri? Arsyeja dhe logjika është ndosh. Mbi bazën e kësaj arsye dhe logjike, do të rresht pastaj kanë ardhur edhe shpallët hynore. Nga udhëzimet e rëndësishme në frenimin e epshit dhe mos pasimin e tij, por menaxhimin e tij, po them, menaxhimin e tij të duhur, jo pasimin, por menaxhimin e duhur të epshit, nga udhëzimet e radhës është edhe njohja e pasojave të pasimit të epshit. Për shembull, njerëzit sot fatkeqësisht të vërmnuar nga lakmia, nga shkëlqimi i gjërave, nuk menojnë për te asaj që ndodh. Të marrën në këta, të kryojnë këta, të bëjnë këta, ndërsa me menojnë pasoja, pak njerëz menojnë pasoja. Wallahi na me menojnë pasoja. Nëse bëj këtë, çka ndodh? Nuk duhet të jemi euforik. Nuk duhet të jemi shumë do të dhënë pas formaliteteve. Nuk duhet që të na mashton çfarë lloj shkëlqimi. Jo, ngadal. Jo, për shembull, çdo fjalë na bën përshtypje, jo, ka dalë, menaje, çka ka për të kësaj? Burimi i kësaj. Ku është fundi i kësaj? Nëse unë i jipem pas ti formaliteti, pas ti shkëlqimi, ku është fundi? Mendoj për këtë çështje. Kur më njëri me fundin, pastaj fundi i tij për çfarë fillimin, a do të hyn apo nuk do të hyn? A do ta bën, a nuk do ta bën? Kështu më radh. Emisioni Kontekst këtë javë solli temën e vetbesimit. Sipas hoxhës Agron Terziqi, ka njerëz që kanë aftësi e potencial për të bërë shumë punë të mira, por u mungon vetbesimi. Por si fitohet ky virtyt dhe si ndikon në jetën e njerëzit, e tregoi ai në këtë emision. Kurse për nënën e të këqijave u fol në emisionin Rrëfime profetike me hoxhën Ahmed Kalaja, pra bëhet fjalë për alkoolin që njerëzve u shkakton shumë probleme. Ka njerëz të cilët ndoshta jashtëzakonisht kanë kapacitet, kanë potenciale, kanë talente, mirë po në anën tjetër nuk kanë vetbesim. Dhe e tërë kjo e bën që t'i zbehen gjitha ato aftësi. Sikurse kemi edhe dikë tjetër i cili nuk shquhet për ndonjë talent ku me di se të madh, mirë po në anën tjetër ka një vetbesim jashtëzakonisht të madh dhe kjo e bën që ai pastaj me këtë vetbesimin e tij të korr suksese. Ndoshta ndonjëherë edhe të pamerituar, atë që meriton. Po kështu njerëzit e perceptojnë, pastaj ja japin mundësinë dhe i hapën dyert e suksesit. Po vetbesimi është, si të themi, një kuror, një përfundim, një majë e piramidës që duhet të filloj së pari nga vetpohimi. Çka i bie vetpohimi? Vetpohimi është kur ne jemi në gjendje atë çfarë mendojmë ta themi. Turpi është vlerë, druajtja nuk është vlerë, është çrregullim. Sepse turpi vlerësohet edhe në fenë islame, ku i dërguari i Zotit ka thënë, në turp është e tërë e mira. Çdo gjë që lidhet me turpin është e mirë. Turpi ka të bëjë me atë që unë vendosi, unë kam vullnetin të flas apo mos të flas. Të japi përparësi dikujt apo mos të japi përparësi dikujt. Që mos të pendohem në fund. Ndërsa druajtja është dobësi. Ne jemi duke pritur në radhë. Dhe vjet dikush i cili kërkon që të hyj pa radhë. Në qoftë se unë kam mundësi t'i them atij po ose jo. Dhe vendosi mirë, në rregull. Në fund
nuk pendohem pse ja kam lëshuar radhën, edhe nuk e bëj këtë nga pafuqia, po nga vullneti im i lirë. Anqofse dikush futet pa radhë, ndërsa unë në vete zihem, mirë po nuk kam mundësi të reagoj, edhe them se jo, këtë e bëra nga turpi, kjo s'ka të bëj asgjë me turpin. Përvoja tjetësore, dështimet gjitha këto ndikojnë që pastaj të ulet vetbesimi. Se cili është roli edhe i trajnerit, cili është roli i generalve në luftë, cili është roli i CEO-ve, udhëheqësve, çfarë bëjnë ata? Ata dëshirojnë që në zemrat e punëtorëve të tyre, atyre që i udhëheqin, ngrin vetbesimin. Njëjtit lojtarë janë, nëse trajneri ju jep zemër, i motivon si duhet, u angrit vetbesimin, ata bëjnë mrekullira dhe çuditëra. Ja vërtet. Njëjtë bëjnë edhe udhëheqësit politik për shembull. Qoftë për mirë, qoftë për keq. Në të kaluarën, do thotë Hitleri është ai i cili ka ngrit vetbesimin të gjermanët se ne jemi popull i zgjedhur dhe do ta sundojmë botën. Dhe vetëm raca jon do të sundojë. Edhe kështu i ka binë. I ka binë që për këtë qëllim, edhe nëse bëjmë krime, edhe nëse shkatërrojmë, arsyetohet. E gjitha këto. Pra, çështja e vetbesimit luan rol pozitiv, mund të luajë rol edhe negativ, do mund të shfrytëzohet edhe për mirë, edhe për gjëra të cilat nuk janë të hishme edhe nuk janë të mira. Tregohet se Omer ibn Hatabi dhe disa prej sahabëve janë ulur në një mexhlis edhe po diskutonin për mëkatet e mëdha. Ndërkohë që po flisin për mëkatet e mëdha, njëri nga të pranishmit tha, unë kam dëgjuar tha Abdullah ibn Omerin, pra të pirin e tij, që ka thënë se alkooli është gjunahi më i madh dhe se alkooli dhe besimi nuk mund të jenë bashkë në zemrën e një besimtari. Edhe siç ishin me xhisi, çohen për të takuar Abdullah ibn Omerin dhe i thonë me çfarë guximi ose cili është guximi që ti e merr për ta thënë këtë fjalë. Dhe ai përmendi ngjarjen e mëposhtme. E njëjta ngjarje është treguar edhe nga Uthman ibn Affani në një rast tjetër. Pra është e njëjta ngjarje e ardhur nga Abdullah ibn Omeri dhe e njëjta ngjarje e treguar nga Uthman ibn Affani. Të dyja për pasojat e alkoolit. Po, në rastin e parë tregohet nga profeti, nga Ibn Omeri, ndërsa në rastin e dytë Uthmani e ka treguar sikur po e tregon ai vet, pra nuk ka thënë që ka thënë profeti alayhis salam. Profeti alayhis salam i ka quajtur gjunahet të mëdha dhe të vogla. Për shembull, si stan hadith, 7 gjuna të mëdha, 7 mëkate shkatruese. Pra ka disa hadithe ku thuhet mëkat i madh, gjuna i madh. Pse është quajtur i madh? Sepse atë nuk e fshin dot me adhurime. Pra dallimi mes mëkateve të mëdha dhe mëkateve të vogla është se gjunat e vogla ose mëkatet e vogla duke bërë adhurime fshihen, kur merr abdes fshihen, kur nisesh për xhami fshihen, kur fal namazin fshihen, kur bën dhikr fshihen, kur kalon një smundje fshihen, kur të ndodh një fatkeqësi fshihen. Ka lloj-lloj mënyrash për të fshirë, ndërsa mëkatet e mëdha kanë nevojë për pendim special. Ajo që është më e keqja, me thënë drejtën, është kur vetë familjarët organizohen dhe i mësojnë fëmijët e tyre për të pirë, siç ndodh për shembull nëpër festa, siç ndodh nëpër fejesa, siç ndodh nëpër dasma. Pra prindi është koshient për atë që po bën fëmia i tij, ose nxit, ose merr diçka, pini pak sa të mësohesh, ndërkohë që faktikisht duhet të ishte e kundërta. Por ndërkohë ngjarja flet për një person i cili piu aq shumë sa deja e tij pastaj e çoi edhe në gjuna të mëdha. Ndërkohë pse është ndaluar dhe nuk lejohet që dikush të pi alkool në sasi të vogël, pra qoftë në një festë familjare apo në raste të tilla ku nuk mund të konsumoj shumë, nuk mund të dehet për atë alkoolin. Përgjigjen për këtë ka dhënë profeti alayhis salatu selam. Tha ma askara kathiruhu familul kafi minhu haram. Nëse njeriu dehet po të pi në një sasi të madhe, edhe sa gropa e dorës bëhet haram prej saj. Sepse njeriu nuk mund të shkojë asnjëherë në sasi të mëdha nëse nuk mësohet me të vogla. Pra ideja është e mori njeriu diçka të vogël. Në përgjithësi ajo sikur të hap oreksin për të pirë dhe një tjetër e kështu me radhë. Do të thuash ti, ka njerëz që e komandojnë veten e tyre. Rregulli kur vjen për normale, nuk vjen për përjashtimet. Vazhdojmë tani me përmbledhjet nga emisionet të cilët janë realizuar ditën e mërkurë. Gurët në veshka janë
prej problemeve serioze që ngacmojnë tani më jo vetëm të rriturit, por edhe fëmijët. Për këtë të fundit u fol të mërkurën në emisionin Shëndeti në Fokus, kurse në emisionin tjetër Pedagogjia të dërguarit alayhi salam, Hoxh Enes Goga ka treguar për edukimin e Muhamedit alayhi salam lidhur me shëndetin trupor. Po të flasësh për gurët në veshka në fakt është interesante edhe aktuale për vendin tonë, për fëmijët, sepse në punën tonë përditshme hasim vazhdimisht gurë në veshka, të cilët vazhdimisht përballemi me prindit, me familjarët, me pyetjet e vazhdueshme, si janë formuar gurët, pse gurët janë formuar kaq herë, si ka mundësi në këtë moshë. Si ka mundësi, të gjitha janë pyetje të vazhdueshme të përditshme, sepse gurët mund të shfaqen që më një herë pas lindjes. Dhe pastaj vazhdojnë sipas grup moshave të ndryshme dhe shkaqeve të ndryshme. Kështu që kjo pyetje është një pjesë e përditshme ku pas problematikës infeksioneve urinare që duket si pak si më rutinë, gurët zënë një vend të rëndësishëm. Edhe pse për hir të vërtetës ato zënë një numër pak më të vogël në popullsi për fat të mirë, sepse do të ishte një problematikë e madhe për shkak se edhe pastaj menaxhimi, trajtimi nuk është aq i thjeshtë në të ardhmen. Faktorët kryesorë për shembull, baza e tyre janë kriprat, kristalet, mineralet. Domethënë ndodh një mbingopje ose ne i themi gjuhën mjekësore hipersaturim, supersaturim ose mbingopje me këto kripra minerale. Një faktor. Faktori tjetër që është i rëndësishëm është reaksioni i urinës. Prapë në gjuhën mjekësore quhet pH-i urinar. Ndryshimet e pH-it ndikojnë në depozitimin ose jo të kristaleve urinare dhe ajo që është e treta si ndër faktorët bazë është volumi i urinës. Për shembull, nëse ka urinuar shumë apo ka urinuar pak, që vjen edhe si pasojë e marrjes së lëngjeve. Më së shumti ekzistojnë tek moshat e adulte, por edhe në raste pediatrike kemi parë raste që janë diagnostikuar me vonesë, që nuk ka pas simptomatik, që kanë pasur një avancim ose gur multipël edhe për shkak të përbërjes së tyre, që pastaj kanë pasur dëmtime të funksionit renal. Doktor, përmendet pak më lart lidhur me kolikat renale apo dhimbjet nga prania e gurëve në veshka. Si është natyra e këtyre dhimbjeve dhe si mund të diferencohen? Kjo jo vetëm tek fëmijët, por ndoshta edhe tek të rriturit vlen. Përveç dhimbjeve të përgjithshme të barkut, që mund të jenë një element që rastësisht pastaj mund të orientojnë drejt ndoshta ndonjë diagnostikimi të rastësishëm, tipike janë dhimbjet që fillojnë në hije, në flankun e majt, në flankun e djathtë, varësisht për lokalizimit të gurit. Dhe dhimbja i radohet ose përhapet drejt zonës inguinale, drejt fshikzës dhe pacienti e lokalizon mirë këtë. Kjo që shpjeguam deri tani ka të bëjë më shumë për pacientët që janë pak më të rritur, që dinë ta tregojnë ose e shpjegojnë. S'ka dilemë se trupi i njeriut është aq i rëndësishëm dhe nëse ne e marrim nga aspekti dhe koncepti islam, kur e dim se brenda në trupin e njeriut është zemra e njeriut, e zemra e njeriut është ajo piknisja dhe mbreti i gjitha gjymtyrëve të njeriut dhe në momentin kur zemra e merr kohjen e duhur, atëherë e merr edhe atë rolin e atij timonjerit që pas zemrës edhe gjitha pjesë tjera e pasojnë atë. Mirë po, nuk kemi të bëjmë ne vetëm me anën, vetëm me zemrën edhe me trupin, po kemi të bëjmë edhe me atë aspektin e ndjenjave, nga se njeriu është i përbërë edhe prej ndjenjave, është emocioni. Prandaj Islami kërkon prej neve që ne të kemi një kujdes të nevojshëm, karshi kujdesit edhe për trupin. Do të llogaritemi, dietarët e Islam thotë do të kërkohet prej neve llogari se sa kemi qenë ne të kujdesshëm ndaj trupit ton, që trupi ta ketë atë freskinë, ta ketë atë elanin e duhur, qoftë në raport me krijuesin, qoftë në raport me vetveten ton, po qoftë edhe në raport me të tjerët. Se ndonjëherë kërkohet që ti ta vën shëndetin tënd funksion që ti shërbesh familjes. Ndonjëherë ti shërbesh shoqërisë e kështu me radhë. Do thotë kjo është ai koncepti i llogarisë. Ndërsa
A lejohet që ne ta mbi ngarkojmë trupin ton dhe shëndetin ton raport me adhurimin? Sigurisht se nuk lejohet. Do thot, po, ne atë pjesën e shëndetit ton e vëmi në funksion të përulljes dhe nështrimit ndaj krijuesit, mirë po nuk lejohet me mbi ngarku në sferën e adhurimit. Pejgamberi alayhis salatu wassalam është interesante, ka organizu gara në kalorimin e kuajve. Kush po deli pari mes shokëve të tij. Dhe jo vetëm që ka organizu garë, mirë po ka ofru edhe shpërblim. Ka ofru shpërblime për të parin i cili ka dal i pari në këtë garë, do të thotë sikur transmeton Abdullah ibn Omeri, thotë un kam qenë Abdullah ibn Omeri njëri prej garuesve me kuaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe është për kujdes, thot Abdullah ibn Omeri, është për kujdes t'i ofron shpërblim të parit. Garusi i parit cili ka dalë fitimtar në këtë garë, hadithi është i vërtet, të dy hadithet janë të vërteta, transmeton Buhariu, Muslimi edhe Imam Ahmedi. Do thot pejgamberi alayhis salatu wasalam, edhe vetë është marrë me sportin, për aq sa ka pas kohë dhe aq sa ka pas mundësi, po edhe në të njëjtën kohë është për kujdes që të organizon, do të thot, gara në mesin e shokëve të tij. Këtë javë u shënua dita ndërkombëtare për zhdukjen e varfërisë që vendin tonë gjeti në gjendje jo të kënaqshme. Kështu vlerëson ekonomisti Mustaf Kadriaj, që ishte i ftuar ynë në emisionin Këndi i diskutimit të ejtën mbrëma. Kurse të premten Hoxha Ekrem Avdiu përcolli mesazhe të shumta nëpërmjet thënieve të ndryshme në emisionin Për te ejtë së rrimës. Një pjesë e shoqërisë është shumë interesant që do të merret edhe si studim, është krijuar një mirëqenie që nuk ka dhe shumë, po ta marrë edhe në përqindje, për shembull ki varfëri ekstreme dikon 12%, ose edhe varfëri absolute, dikon rreth 35%, që po ta marrë në nivel rajoni nuk jemi dhe shumë keq, por që problema e madhe që ka humbur do të thotë shpresa në këtë vend që mund të punohet dhe që ka hapësirë për të punuar, që kjo është plaga më e madhe që sado që është tentuar në momente të caktuara nga ana e institucioneve shtetërore që të bëjnë në këtë drejtim, vlerësoj që nuk kanë arritur apo nuk kanë ditur që të zgjedhin rrugë që do ta bëjnë një ambient që qytetarët mund të punojnë dhe të mos të mendojnë që të largohen nga ky vend. Tani tuti madhe paga mesatare 250 euro nuk është e mjaftuar. Paga minimale. Po flas ata që për pagë minimale tani më 250 euro është pak, sepse do të marrë rritjen e çmimeve në nivel të pakos ushqimore, thotë shporta, ushqimit dhe veshëmbathjes, edhe një pagë 500 euro nuk do të plotësonte dhe një mirëqenie normale, po flas, që në këtë drejtim duke parë që secili njeri nuk mund të krijon familje dhe të mban familje me këtë nivel të pagave, secili po tenton të largohet nga Kosova, që kjo në një të ardhme jo të largët kam frikën që Kosova do të jetë një shtet sikur Mali i Zi, që nuk do të kemi as 1 milion banor. Gjithmonë po përmendëm këtë pjesën 12%, dhe që ata nuk kanë mjete as për të ushqyer e lere për të ngrohur, sepse edhe kosto për të ngrohur është në Kosovë relativisht e lartë, që në këtë drejtim shteti do të mendoj skema sociale s'pako për një vit apo vitet e para, përderisa nuk i krijojmë aty në punësim, s'pako për 2 vite ose 3, të jemi do thotë në krah të kësaj kategorie që në momentin që familjarët e tyre fillojnë të punësohen dhe të krijojnë ata vetë do thotë mirëqenien e tyre dhe të hyrat, tani secili do thotë sepse shteti po të dojë ka të gjitha mekanizmat. Hapësira që zë mëshira në gjithë të themi në gjithë ligjërimin islam është një hapësirë interesante shumë. Pastaj mënyra se si komunikon shpallja me njeriu, duke u përpjekur ose duke fuqizuar nevojën e njeriut, por njëkohësisht edhe mundësinë që ai të përfitojë nga mëshira e Allahut fuqiplot është padyshim shumë e madhe.
Allahu qysh në fillim të Kur'anit neve na prezantohet si i gjithëmshirshëm dhe mëshirues. Është ajo formula e famshme e Islamit, me të cilën fillon çdo punë, me të cilën madje fillon çdo kaptin përveç njerës. Pra 113 kaptina të Kur'anit fillojnë me Bismillahirrahmanirrahim. Pastaj kaptina e parë, që është prologu i Kur'anit, që është kaptina El-Fatiha, fillon me Elhamdulillahi Rabbil Alamin, lavdi i takon Allahut, Zotit të gjithësisë, Zotit të botëve, Ar-Rahmanir-Rahim, i cili njëkohësisht është i gjithëmshirshëm dhe mëshirues. Pikrisht për shkak të mungesës së mëshirës së ndërsjellë në mes njerëzve, lindin mes tjerash edhe konfliktet. Mirë, por nuk mund ta mohojmë se ekziston edhe ana e ndritshme në shoqërinë tonë. E vrejmë prej, duke qenë se tani ma komunikimi e ka bo faktikisht pothuajse nuk kalon asnjë sekret. E ka bo të mundshme edhe të qasshme edhe të punën e bamirësive të ndryshme dhe solidarizimeve të ndryshme që njerëzit i bojnë me njëri tjetrin. Duke u ndihmuar skamnorët të varfrit, nevojtarët, madje jo vetëm me ndihma të një trajtshme ose një ditore, po deri te ato ndihmat bukur me vlerë, sikurse është strehimi i tyre, banesa, shtëpia të ngjashme. Si shoqëri mendoj se kemi nevojë që çastin ta kemi duale, me një paralelizëm ashtu që ku e shohim se kemi ngecje, të përpiqemi aty të investojmë në përmirësimin e asaj në çka kemi ngecje, por duke mos harruar se edhe aty ku kemi përparësi, asaj duhet t'i themi mashallah. Mëshirimi i tjetrit vjen shprehje edhe atëherë kur ti ki drejt të hakmerësh. Ki drejt të kërkosh hakun tënd. Edhe ki drejt të mos falësh. Do thonë janë dy gjëra. Ki drejt të mos falësh, por është më mirë të falësh. Drejtësia thot mundesh mos me fal, mëshira thot më mirë është me fal. Cilën do të më zgjedh? Do ta zgjedhësh mëshirën për shkak se mëshirë do të lëshoj Zoti mbi ty, nëse e zgjedh drejtësinë. A kemi apo i lëm vetes hapësirë që të kërkojmë mëshirë prej Zotit, për arsye se ne, sikur edhe çdo njeri i mençur, mendoj do duhet të kërkonim prej Allahut që të na trajton me mëshirën e Tij, jo me drejtësinë e Tij. Për arsye se ne i dim të metat tona. Dhe në situatat e këtilla, pra, ne zgjedhim drejtësinë si diçka, mëshirën si diçka më e mirë. Është koha që tani të sjellim dy përmbledhje që vijnë nga emisionet cilët u realizuan ditën e shtunë. Deniz Bala e Hoxh Gentian Mara kanë vazhduar serin jeta e përtejme me një temë që ndërlidhet me atë të javës së kaluar. Bëhet fjalë për dënimin në xhehenem. Kurse Hoxh Zeki Çerkezi gjatë emisionit Pse po falemi ka vazhduar me nxjerrjen e mësimeve të tjera lidhur me gjunjëzimin para Allahut, veprim ky që e bën besimtari në namaz. Për personin i cili vdes, profeti alayhi salatu wassalam na njofton se personi i cili vdes, pra sikur se kemi cilësuar në emisionet më parë kur kemi folur për jetën e barzakh, jetën midis pas vdekjes dhe rrugës për në xhennet ose në xhenem, që personit i hapet një dritare nga e djathta dhe nga e majta e tij dhe i mbetet dritarja hapur për atje ku do ta ketë ai përfundimin e tij. Nëse do të jetë për xhehenemlive, Zoti mos na bëf prej tyre, do t'i mbetet hapur dritarja në krahun e majt, pra pasi mbyllet ajo e krahut djathtë të vepërmirëve, mbetet hapur ajo e krahut majt. Dhe nëse do të jetë prej vepërmirëve, mbyllet dritarja e xhehenemit, e lutim Zotin na bëj prej tyre dhe sheh, thot profeti alayhi salatu wasalam, vendin që e pret atë në xhennet dhe besimtari e shikon qëndrimin në varr si diçka shumë të gjatë, ndërsa pa besimtari ose xhehenemliu e shikon si qëndrimin si diçka tepër të shkurtër, edhe pse ka dënim aty ai në varr, sërish domethënë e shikon shumë të shkurtër në krahasim me atë që e pret në xhehenem. Dërguari i Zotit sallallahu alaihi wasallam ku thot: "Ju ankua xhehenemi Zotit gjithësisë. Tha o Zot, po bluaj veten, duke qenë pra se tek unë nuk gjendet diçka, po bluaj veten. Tha dhe i lejoi Zoti xhehenemit me 2 fryrje në vit, ose 2 shfryrje më mirë themi, jo 2 fryrje, po 2 shfryrje në dynja,
që këto dy shfryrë të xhehenemit të ndodhin domethënë në ndryshimet klimatike në dynja, thot ndaj e vapa e madhe, pra kur është shumë vap, thot ftoheni nëpërmjet namazit. Pra kur ta shihni se është shumë vap, ju faluni sa më tepër, adhuroni Zotin. Gjithashtu thot dhe i ftohti acartë. Nga këtu kuptojmë se dënimi në xhehenem pra nuk do të jetë vetëm me zjarr, por edhe me të ftohtin e acartë, sikurse ka përshkruar profeti sallallahu alaihi wasallam, ai sa njeriu domethënë i kputën dhe zorrët e barkut. Domethënë ai që ftohet do të jetë nga i ftohti i madh. Do të kemi dy përjetime të kundërta, i ftohti i madh dhe i nxehti i madh. Çka shkakton domethënë shfryrje edhe në këtë botë, në ndryshimet klimatike. E gjitha kjo çfarë tregon? Për madhështinë e Allahut subhanahu wa taala. Një tjetër krim i cili përhapet nga dita në ditë si pasojë e depresioneve të ndryshme është dhe vetvrasja, ku profeti sallallahu alaihi wasallam na tregon se ai person i cili e vret veten e tij me ndonjë hekur. Hekuri ka domethënë tashmë forma të ndryshme, duke qenë thik, duke qenë armë, thot ai do të jetë në zjarrin e xhehenemit, thot aty i përhershëm, duke tentuar vrasjen e vetes me të njëjtën formë. Dhe ai i cili pin helm, thot do të jetë në zjarrin e xhehenemit duke tentuar me të njëjtën formë. Nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut. E këtë e dëshmojmë na. Mas parë fillimisht e besojmë me zemër, pastaj nga kjo zemër vjen një energji e cila është energji shtytëse, energji potenciale, e cila e fut në funksion, në punë, gjuhën, me cilën gjuhë e shprehim ato që ka kemi në zemër. Edhe me gjuhë themi eshhedu en la ilahe illa Allah. Me plot bindje, me plot besim. E tash kjo energji, jo se vetëm e fut në lëvizje gjuhën, por e shtin në lëvizje edhe trupin, që edhe me trup me adhuru Allahun subhanahu wa taala, edhe me trup, me gjymtyr tonë, me dëshmu se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut. Nuk vlen, nuk mjafton vetëm besimi me zemër, për çka është absurde, është e pakapshme, e pakuptimshme fjala e njeriut i cili thot unë e kam zemrën e mirë, nuk kam nevojë me u fal, me bëu këto, me bëu këto. Se çfarë ka mbetur nga periudha e komunizmit në Shqipëri dhe si mbijetoi populli shqiptar nga diktatura e komunizmit, u fol në emisionin Në Fokus këtë herë. Julian Gjerahu kishte të ftuar studiuesin Erald Kaprin. Ndërkaq kur Aishja, Zoti qoftë i kënaqur me të, ishte pyetur për moralin e Muhamedit alayhi salam, kishte thënë se morali i të dërguarit të Allahut ishte Kurani. Kështu tha Hoxh Bajram Karabegu në emisionin Pejgamberët shembulltyr për njerëzit. Diktatura investoi në arsim se kishte edhe për efekt propagandistik. Më basarojmë që arsimi në diktaturë ishte në vitet e para sa për të mësuar shkrim e këndim, në mënyrë që të lexojë gazetën e partisë pastaj, për që të kuptojë lajmet me qëllim, dhe mos harrojmë që arsimi teknik dhe profesional, shkencor etj. Ishte shumë i kufizuar. Atëherë jepte mani mend të drejta e studimit jepte vetëm me vendim komitet partie dhe vetëm për të zgjedhur nga pikpamja politike, po jo nga pikpamja e zgjuarsisë. Ndaj dhe sot shqiptarët mbushin universitetet sepse ka një mungesë të madhe të njerëzve me arsim të lartë. Jemi ende ndër vendet që ka të shkolluarit me arsim të lartë me mesatare më të ulët në Evropë. Do thotë që ka nevojë akoma shumë, pavarësisht se duket sikur ka një bum të arsimit. Tek pjesa pastaj të ecësisë së arsimit sigurisht që mundësia sovjetike e arsimimit vazhdon të jetë një problem i madh dhe nuk po kap njëri ose të merret me këtë. Për shembull, fëmijëve tentohet të mësohen gjëra përmendësh, nuk tentohen që fëmijët të mësojnë në pikpamjen e mendimit kritik. Nëse dëshirojmë që të flasim për moralin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, patjetër që duhet të referohemi Kur'anit në mënyrë të tërësishme, sepse Aisha radhiyallahu anha, o bashkëshortja e tij, kur ishte pyetur për moralin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ishte përgjigj se kana khuluquhu al-Quran. Morali i Muhamedit alayhi salatu wasallam po ju intereson juve? Atëherë dijeni që
Kurani ishte morali i tij. Që do të thotë nëse dëshirojmë të flasim për virtytet e moralit të larta që i kishte Muhamedi alayhis salam, duhet që ne ta lexojmë Kur'anin dhe ta shfletojmë atë, dhe ta komentojmë atë, dhe të meditojmë për të, që ta kuptojmë se në çfarë pjedestale të lartë të moralit ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Se Kur'ani kur flet për Muhamedin alayhis salam dhe konkretisht për moralin e tij, thotë wa innaka la'ala khuluqin azim. Me të vërtetë ti o Muhammed sallallahu alaihi wasallam je në një shkallë, në një pedestale shumë të lartë të moralit. Treguhet në një hadith vërtet pejgamberit alayhis salam që një grua ishte prej atyre që falte shumë namaz, bënte shumë ibadet adhurim, por ishte ju e moralshme në gjuhën e saj. Do të thotë fliste fjalë ju të mira, ngacmonte, nënçmonte për buzë të tjerë me gjuhën e saj. Muhamedi alayhis salam kur ju përshkru gjendja e saj dhe namazi i saj, agjerimi i saj i shumt, por dhe u përmend krahas tyre edhe do të thotë gjuha e saj që ishte e mprehtë. Pejgamberi alayhis salam tha: "Hiya fi nar", ajo është në zjarr të xhenemit, sepse ajo nuk e ndalon të gjuhën e saj nga ofendimi, përbuzja, bartja e fjalëve ndaj shoqërisë apo fëmijëve të saj. Për këtë Muhamedi alayhis salam kishte përmend që në ditën e gjykimit, kur vendosen peshorët dhe njerëzve u sillen veprat e tyre që i kanë bërë, dhe çdo njeri i sheh veprat e tij të mira dhe të këqija, dhe ato të gjitha do të vendosen në peshore, tregoj që nuk ka gjë më të rëndë në peshorën e robit ditën e gjykimit se sa devotshmëria, takualloku dhe morali i mirë. Duhet që ta mësojmë veten dhe ta përvetësojmë këtë cilësi dhe ta dimë që në ditën e gjykimit të shpëtuar janë ata të cilët janë siddiqin, janë të drejtë dhe janë sinqert, dhe gjithashtu ta dimë që ruajtja jon ndaj emanetit, qoftë fjalë, qoftë problem familjar që dikush të përzgjedh ty që ta tregon një dert vetin, një gajlet veten, ti e përhap atë, dije që ti e ke tradhtuar emanetin që Muhamedi alayhis salam ka treguar se kur fillon të humben ose të humb emaneti, do të thotë kur nuk ka njerëz që kujdesen dhe janë të besueshëm, lajmet që ti ja jep atyre, pasurinë që e lënë tek ta, nuk ta ruajnë, nuk kujdesen për të, thotë kur fillon të përhapet kjo dukuri tek njerëzit, fen tadhir as-sa'a, për tek kiametin, sepse njerëzit janë prishur. Të dashur shikues, kjo ishte tëra që kemi përmbledh për emisionin e sotëm Kolazhi javor. Ne ju falenderojmë që na ndoqët. Mirupafshim emisioneve të tjera.